Vetëm me dy tragjedet e mëngjesit në Durrës kanë zbritur më shumë se 3.000 udhëtar nga Italia. Gushti, si muaj i pushimeve për emigrantët, ka arritur ndjeshëm fluksin e të kthyerve në vendlindje. Ne vim pi Italije, vim. Kemi zgjidhur shpesh Italinë për të kaluar në Shqipërinë më fal. Po, shpesh. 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 Vit për vit i kaluim këndi. Si duket Shqipëria? Mirë, mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Po, mendoj që e në ma mirë, se ma kemi ma shumë respekt, ma shumë në presin mirë, gjithë, e në mirë me këto anijet. Në bari. Ti këni zidhë Shqipërin për të kaluar për shumë? Po, ave një jam. Ju përqen? Po, ku me jë? Gjini vit për vit? Për shdo vit. Si duke Shqipëria ka si me vitet tjera? Nërshime. Nërshime? Shumë. Për mirë? Për mirë, po, që kujdofte. Na pëse se shojnë për mirë vim? Po. Se me kanë për kesh, rima dje ku jena. Po, nga bari një zanën 3 notës. Për shumë përso më mirë, veni jonë është, o veni jemë, pa ne. Ju vini vitë për vitë? Po. Si duke që prija ka? Shumë mirë, shumë mirë. Po. Për shumë kanoni për shumë? Pa tjetë, gjithës jonë shpije ime, nuk është shpije hujo ime, për gjithë mërë ime. Duke ditur fillimet e fluksit, autoriteti portuali Durrësit ka koordinuar procesin e bashkëpunimit mes operatorëve të ndryshëm portuali si kompanitë e lundrimit, agjencitë detare, policia kufitare dhe emigracionit, dogana shqiptare e tjerë, me qëllim për punimin sa më të shpejtë të udhëtarëve dhe automjeteve. Në terminalin e tragjedeve, policia kufitare ka vënë në punë 18 sportele për pritjen e udhëtarëve kombësor, ndërkohë janë vënë në punë edhe sportelet e veçanta për ata që udhëtojnë me autovetura. Për të përshpejtuar shërbimin, operatorët portuali kryesisht policia kufitare dhe dogana kryen kontrole të përbashkëta. Fluksi udhëtarëve në hyrje i cili zgjat disa ditë sjell edhe shtimin e numrit të tragjedeve. Ndaj kapiteneria e portit në bashkëpunim me autoritetin portual kanë vënë në dispozicion edhe dy kalata për ankorime emergjente. Sa i përket largimit të udhëtarëve nga porti, rrugët e daljes janë kthyer me një drejtim për të lehtësuar qarkullimin e tyre. Gjatë kësaj jave në Durrës kanë mbërritur 22.000 udhëtarë dhe më shumë se 5.000 makina. Çmimet nuk janë më të larta se vitin e shkuar në Durrës, madje ka një rënje këtë sezon. Kushtet i shohim më të mira dhe së fundi nuk mund të mos themi edhe pak turizëm patriotik. Pothuajse këto përmendim si arsye që i ftojmë emigrantët dhe qytetarët të rrethëve të tjera të rikthehen për pushimet në qytetin ton. Më pëlqen se vim zëre çdo javë në fund të javës nga 3 ditë. Si duken? Kemi një dhomë këtu edhe, kështu që. Si duken kushtet? Mirë, çka? Nga Kremona e di italisë. E përgëtoni shpesh platin e Durrësit? Gjdo vit vi, për këtë e shtoka ime, edhe vi. Ta shi është edhe përmisuar, ka më pas tërti, ka më regu. Kushe, ti duke të përshtachme, për të kaluar për po, shumë mirë. Ta shi qikë qmimet, po, ormaj, plajji kushtojnë më shumë dhe në mësusin gjdo vënd. Në krasime vitet e tjera? Në krasime vitet e tjera, si vjetër shumë pastër, si bregu i plajjit, si për plerat, si për të gjitha, është më rregull. Uj ka, dritat s'mungojnë, por ne plazhi i Durrësit është plazhi i Durrësit dhe nuk e ndrojmë asnjë botë. Ma kemi ardhur shpesh këtu, fakt, edhe banojmë këtu, më thotë drejtën, po puna që do akoma punë, fakt. Ka nevojë. Mirë, nuk kanë. Ma mirë. Shumë qytetarë kanë zgjedhur të kalojnë ditët e nxehta të verës në plazhin e Durrësit. Sot, plazhi preferohet nga shumë qytetarë vendas, por nuk mungon edhe pushues nga trevat e Shqipërisë. Vëmëre çadra të mbushura plot dhe familjarë të kënaqur, ajo çfarë i shtyn më shumë drejt pushimeve në këtë qytet është edhe mundësia për të njohur historinë e qytetit të lashtë. Duke u shprehur për televizionin Adrianet, ata u bën thirrje bashkëqytetarëve të zgjedhin si destinacion Durrësin dhe të kalojnë pushimet në këtë vend bregdetar. Kjo e diel është një ditë e veçantë në historinë e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, pasi kujton frëmëzimin e kryepiskopit Anastas si kryepiskopit Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Është dita ku etja, dëshira dhe kërkimi i besimtarëve për një kishë të organizuar, funksionale dhe veprimplot bëhet realitet. Është dita ku besimtarët me thirrjen e tyre i denjë shprehin gëzimin që Perëndia dëgjoi dhe plotësoi lutjet e tyre. Kështu me ardhin e kryepiskopit dhe më pas me zgjedhin e hierarke dhe të tjerë në kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë, plotësohet një nga hallgat më të rëndësishme në ndërtimin dhe funksionimin e kishës. Për të kuptuar ndërtimin dhe funksionimin e kishës do t'i referohemi apostull Pavlit,
i cili në pasazhin e letrës së parë drejtuar Korinthasve që lexohet në meshën hyjnore të sotme, i cili kishën e konsideron një ndërtesë ku gjithë secili kryen një rol dhe ku gjithë secili duhet të kryej rolin e tij në ndërtimin dhe funksionimin e saj. Peshkopi apo kryepishkopi është personi i cili ruan themelin e kishës, ai që me trashëgiminë apostolike që ka kujdeset edhe për ruajtjen dhe fuqizimin e mureve mbi themelet në të cilat ndërtohet kisha. Pasi është kryepishkopi bashkë me peshkopët e tjerë, antar të sinodit që diskuton dhe vendos për çështjet administrative, kanonike dhe funksionale të kishës. Gjithashtu apostull Pavli e shikon të rëndësishme veçorinë dhe atë që ofron çdo besimtar, dhe ai që i gjykon është Perëndia. Por duke qenë se apostull Pavli e konsideron kishën si një ndërtesë për të shmangur nga çdo keqkuptim, ai shprehet se kisha është tempulli i Perëndisë së gjallë dhe fryma e Perëndisë banon tek besimtarët. Kështu që besimtarët duhet të kuptojnë, të ndjejnë, të përjetojnë frymën e Perëndisë, pasi vetëm kështu do të jenë në gjendje të nderojnë mbi themele të sigurta, por edhe të gëzojnë ato që nderojnë. Ndërsa ai që nuk ndërton apo nuk gëzon ato që ndërton, ai nuk ka jetë e përpasoi jeton brenda vdekjes. Kjo është e huaj për krishterimin dhe kishën e Krishtit. Pikërisht këtë bëjnë besimtarët e krishterë në këto 25 vite të postkomunizmit. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik përkujtojnë sot edhe shën Eusebion e Vermicelit. Eusebio lindi në Sardenja, rreth vitit 283 pas Krishtit, e u bë një nga mbrojtësit më të fortë të besimit kristian nga shtrembrimet e ndryshme në shekujt e parë të përhapjes së tij. Eusebio studioi në Rom, ku dhe u vendos me familjen e tij pas martirizimit të atit. Në Rom ai u shigurua prift, duke u dalluar veçanërisht për aftësitë e tij predikuese. Në vitin 345 emërohet i peshk viveriu të Italisë. Pikërisht në këtë kohë ai përfshihet në një prej debateve më të rëndësishme të doktrinës katolike, ku mbrojti trininë e Perëndisë para shtrembrimeve të arianizmit. Për një periudhë të gjatë kohe Eusebio u dënua me ekzil, duke e dërguar atë në disa vende të lindjes së mesme, por edhe atje ai kurrë nuk i ndali përpjekjet e tij për të mbrojtur besimin e vërtet kristian, duke mos rreshtur së punuari për të pajtuar sekte të ndryshme të krishterë. Në vitin 362, Eusebio ishte në Aleksandri, ku mori pjesë në sinodin e Atanasit, ku edhe u sqarua qartësisht koncepti i Trinisë. Ishte Eusebio ai që me vendimin e sinodit të Atanasit erdhi në Evropë për të vazhduar punën për shuarjen e polemikave mes këndvështrimeve të ndryshme. Ai u nda nga jeta në gusht të vitit 371, duke lënë pas edhe një nga veprat më të njohura të krishterimit të hershëm, që janë kodiket e Vermicelit. Fshati Plani Bardh para vitit 1990 numëronte rreth 1300 banor, ndërsa sot si pasojë shpërngulljeve masive të popullsisë drejt zonave të tjera dhe për një jetesë më të mirë, ky fshat numëron vetëm 30 familje. Arsyeja braktisjes së fshatit ka ardhur si pasojë mungesës së infrastrukturës rrugore dhe devijimit të ujit vaditës nga minjera e Bulqizës. Por, më kryesorja në plan të Bardh mungon dhe uji i pishëm dhe qendra shëndetësore. Një banor i këtij fshati thotë se në stinën e vaditjeve para viteve 90 kemi lëvizur me çizme në përlagje, pasi kishte ujë të bollshëm për të vaditur tokat tona. Të gjithë tokat që shihen dhe që sot janë lënë djerë dhe të pushtuara nga ferat, dikur punoheshin dhe jepnin një prodhim të mjaftueshëm për gjithë banorët e fshatit. Tu jetojmë batë me ujë duke bëhet me kafsh, me gamar, duke e morë ljumë. Ujë, pa analiza, pa fargjone, grepim atë ujë e tjerë, se s'kemi ku të morë në mujë tjetërë. Onë lërkës? Onë lërkës të onë është 1 km, që e morë me kafsh. Rrugë e gjionë s'ka, rrugë, edhe rrugë ku shbresim tune, do gjëjmë rrugë të vim rrëth e rotëm, se s'na ka njën edhe rrugë për të krakë këto, edhe ujë shpo të shko me mosh. Ujë va disë nuk bëhen të lafë, ujë va disë ne kemi pasë. Kemi pas tu, kemi pas me qizme, kemi pas asë në verës. Me basi në rëjnë sistemet, ne së të mërën parasysh asin diqka. Nuk të adhara asë demës problem, asë fargjone për ujtë, edhe të ashtë nëjnë asë tokë spunohet, asë... Jëtojmë, bëjmë kryos, e bëjmë bërëj e këhamë pjantë bërë. Vatëm për copën e bugës, jëtojmë, vatëm bëjmë. A dhe që dhe gjionë, unë nuk e di...
Në të gjitha fushatat elektorale, thon ato pak banor që kanë mbetur në plan të bardh, na kanë premtuar për ujë të pishëm dhe vaditës, por prej 25 vitesh kanë qenë vetëm premtime boshe, sa për të marrë votën dhe asgjë nuk është për realitet në këtë fshat të bashkisë Klos. Administratorët e rinj do të emërohen nga kryetarët e bashkive. Paraprakisht skandalimet e parë të administratorëve në bashkinë Elbasanit janë kryesisht figurat spikatura të Partisë Socialiste që kanë kontribuar për fitoren e saj në zgjedhjet e 21 qershorit. Ata janë Lutfi Lala, ish kryetari i komunës Sushic, Arben Demiri, ish kryetari i komunës Zavalin, Shefki Lika, ish punonjës i zyrës së shërbimeve sociale, i komanduar në Bradashesh, Rushdi Pisha në Labinot Mal dhe Kalem Haka në Funar. Ditën në hënë të javës që vjen, këta emra dhe të tjerë pritë të marrin detyrën e re nga kryebashkiaku Sejtini. O kështu edhe 6 bashkitë e tjera në qarkun e Elbasanit ende nuk kanë emëruar administratorët e rinj. Ata do të jenë të gjithë nga koalicioni AŠ-s. Kryetarët e bashkive do të emërojnë në këto detyra të gjithë ata persona që kanë kontribuar në fitoren e PSLS-is, kryetar të degëve të tyre dhe ish-kryetar të njësive administrative. Javën që vjen përfundon plotësisht emërimi i tyre në këto detyra. Administratorët e rinj do të përgjigjen para kryetarëve të bashkive për gjithë aktivitetin, problemet e shqetësimet që do të kenë administrata dhe komuniteti që ata do të mbulojnë. Në emërimin administratorëve do të ketë edhe bashkim të ish-komunave. Ish-poliklinika në qytetin e Cërikut ka vite që është braktisur. Në vend të laboratorëve të dikurshëm shëndetësor që ishin në shërbim të qytetarëve në ambientet e brendshme të poliklinikës, janë vendosur qendra rinore, zyra e Partisë Komuniste, dega e sigurimeve shoqërore dhe shoqata invalidëve. Deri këtu duket se gjithçka shkon mirë, por nga ana tjetër qytetarët të Cërikut dhe ish-punonjës të shëndetësisë në këtë qytet shprehen se ka vite që këtu specialistët laborant nuk janë më në shërbim të qytetarëve. Qendra shëndetësore nuk ka laborator. Për një analist të thjesht, qytetarët duhet të marrin laboratorët privat në Elbasan dhe ato të QSU-s. Cërriku ka një popullsi prej gati 15.000 banorësh dhe nevoja për të patur laborator për bërjen e analizave shëndetësore janë tepër të domosdoshme. Kohë më parë u fol se një nga ambientet e ish-poliklinikës do të përdorej si laborator, jo vetëm për analiza, por edhe për vizitat dhe kontrollin radiologjik, i cili ka vite që nuk ekziston më. Me këtë gjendje që ka sot shëndetësia në Cërrik është jashtë gjithë kërkesave dhe parametrave të kërkesave ndaj qytetarëve. Shpërthimi i fabrikës së fishekzjarëve në afërsi të barit ka detyruar autoritetet lokale të rishikojnë planet e sigurisë për të tilla biznese, me qëllim që në të ardhmen aksidentet të tilla të mos ndollin. Fabrika e fishekzjarëve në Modunjo shpërtheu, duke shkaktuar vdekjen e 7 punëtorëve dhe plagosjen e disa të tjerëve. Hetimet e nisura nga prokuroria e Barit ende nuk e kanë përcaktuar shkakun e zjarrit, por kjo nuk i ka penguar autoritetet. Shërbimet e zjarrfikësve, policinë e shtetit, inspektorati punës dhe sigurimi teknik e të tjerë të nisin punën për rishikimin e planeve të sigurisë për të gjitha aktivitetet e ngjashme. Fabrika e fishekzjarëve në afërsi të barit ishte në kulmin e prodhimit, pasi muajt e verës në shumë qytete italiane përkojnë marrëdhënien e turistëve, kohë kur organizohen dhe festivale apo spektakle të ndryshme, ku përdorimi i fishekzjarëve është i domosdoshëm. Autoritetet besojnë se për arsye të rritjes së rendimentit, disa prej kushteve të sigurisë mund të mos jenë respektuar, duke si edhe aksidentin fatal. Për këtë qëllim, planet e sigurisë pritet të rishikohen, duke shtuar masat e kontrollit. Dy ushtarë turq në një postblok pranë kufirit me Iranin në Dogu Bejazit kanë mbetur të vrarë si pasojë një shpërthimi kamikaz. Ankaraja ka akuzuar me njëherë militantët e Partisë Punëtore të Kurdistanit. Javën e fundit, veçanërisht pas vendimit për të përfshirë në koalicionin ndërkombëtar kundër Shtetit Islamik në Siri dhe Irak, rajonet kufitare të Turqisë janë bërë objekt i sulmeve të shumta me bombë, ku viktimat kanë qenë përgjithsisht ushtarë. Në krye të këtyre sulmeve qëndron Partia Punëtore e Kurdistanit, e cila hoqi dorë nga armpushimi pasi nisi të sulmohej nga Turqia. Ankaraja, krahas goditjeve të pozicioneve të Shtetit Islamik në Siri dhe Irak, ka goditur edhe militantët kurd. Ndërkohë Siria ka reaguar ndaj përfshirjes së Turqisë në konflikt. Ministri i Jashtëm sirian ka akuzuar Turqinë se në kundërshtim me atë që thotë, i kanë ndihmuar dhe trajnuar militantët e Shtetit Islamik.
Këto ditë në Turqi pritet të mbërrinë mjete dhe njësi të tjera ushtarake amerikane, të cilat do të bombardojnë shtetin islamik edhe nga territori turk. Kjo ka sjellë reagimin e Damaskut zyrtar, pasi dihet qëndrimi i kahershëm i qeverisë turke për largimin e presidentit Bashar al-Assad. Ndërkohë në Irak, popullësia kurde në disa qytete të vendit ka dalë në demonstrata duke denoncuar radikalizimin e qëndrimit të Partisë Punëtore të Kurdistanit, veprim ky që i kushton shtrenjtë popullsisë civile kurde. Ankaraja ka bërë të ditur se që nga fillimi i bombardimeve janë vrarë afro 260 militantë kurd, por mediat vendase në Irak bëjnë të ditur se ka patur edhe viktima mes civilve.